All good, yeah? Cool, I'm always good. Mos i besoni këta njerëz që ju mashtrojnë, që mbajnë emrin tim në gojën e tyre për audiencë. Unë s'jam këtu për audiencë, nuk po bëj asgjë për audiencë. Unë vetëm thjesht jam me drejtësi edhe por Nuk mashtrohet njeri, jo, të besojmë se ne të ndjekim ty, shife ke 9000 veta dhe të po ngrihet akoma, kupton? 200 veta, mirë se erdhët, mirë se erdhët e lajmi. 1 million likes in 5 minutes. 1 milion e 200 likes brenda 5 minuta. Hajde vemi për 2 milion likes. Okej, Guc, okej, respekte vlla, t'rujt Zoti. God bless you. Hajde të vemi për 10.000 tani, 10.000 audiencë. Më pafshim. Cheers, cheers, thank you. Faleminderit për mesazhet pozitive. Everyone, thank you for the positive messages. I appreciate all the love. I'm back healthy and strong. All this lot that was trying to conspire against me, it looked like O they- gjigant, Yo, Lawrence, what's going on? Si je? Mirë, ti jo? Mirë, mirë. Je i madh për Zotin, të rujt Zoti. Faleminderit, edhe juve Zoti i ruajtë. Shumë faleminderit për A pozitiv. je mirë? Shumë mirë jam super. Po ju? E shikon sa njerëz suportojnë se jemi i vërteti. Faleminderit, të dua shumë, shumë respect and love. Ue, i vajtën të 2000 kërkesa. Duhet i pres bisedat me ngadalë. 2000. Je, Lawrence, na po m'ndjek. E Gucci. No man, no way man. No way man, mua s'më bëjnë dot ato ja pa. Nga Italia, nga Lushnja jam. Nga Lushnja, gëzohem, gëzohem. Mirë Lawrence, faleminderit. Aty afër nga Dërmenasi. Televizor ti. Respect, thank you very much. Faleminderit ty. Cool. Pashtu vlla, faleminderit. Më pas. O Gucci. Urdhëro. O Gucci. Yo. Hello. A je mirë vetë njëherë, se ça dalin këto lajmet e rreme që thonë është smur Gucci. Po intrigantat këtë punë kanë, vlla. S'kan ça të bëjnë tjetër, se kanë ngecë andej nga frika e nuk lëvizin dot e vetëm duan të mbajnë emrin tim nëpër gojën e tyre. A e kupton ça bëhet vetëm për audiencë? Po faleminderit. Respekt. E kuptoj. E kuptoj. Kush është tjetër? Hey man, all my English speaking audiences, I'm good, I'm healthy, I'm in a location in a country that I can't reveal, but I'm here man, you know, just.